momentu për llogaritë ditët kur një grua është fertile? Cikli menstrual dhe ovulimi janë unike, si që dhe ADN-ja për çdo vajzë dhe grua. Me ne sot në studio, mjeku obstetër ginekolog do t'jap informacion si të llogarisim ditët e fertilitetit. Bëhuni pjesë e emisionit me mesazhet tuaja në faqen e Facebook të Report Televizion, ndërsa në pjesën e dytë do të ndalemi tek çrregullimi i spektrit autik dhe problematikat shumë dimensionale që ai mbar. Klinika 24, emisioni i shëndetit nga Dorada Mio.